Tregimi i ditës është nga sheshi Skënderbej sot, ku tjetër përveç se te monumenti i erojt tonë kombëtar. Ne kemi vetëm një ero kombëtar, ai është Gjergj Kastriot Skënderbeu. Me sa duket, ka pasur përkujtim të figurës të ti të madhërishme, të figurës ti që na bën krenar, sot në shesh, edhe pasmeje janë flamujt, ka kurora gjithashtu, ka kurora për ditën e vdekjes së Skënderbeut. Dhe ndërsa pasmeje janë flamujt, unë shikoj që këtu ka edhe njerëz të cilët bëhen kureshtarë. Nëse ti nuk e përkujton, nëse ti nuk flet, askush nuk e ka mendjen. Prandaj duhen ditë si kjo. Kur ti çon kurora me lule si çon te njerëzit e tu të dashur, kështu çon edhe tek Skënderbeu, kurora me lule dhe pastaj vin njerëz përreth, po që se mundet kamera t'i tregoj të gjithë ata që kanë ndaluar në këtë moment ndërsa unë flas, ja, aty është një baba i cili po i tregon djalit të tij kush është Skënderbeu. Dhe ky është qëllimi që njerëzit të ndalojnë në ditë si kjo dhe t'i tregojnë fëmijëve tyre kush është Skënderbeu, krenaria jonë më e madhe, heroin kombëtar, i cili ka krijuar për shqiptarët mësime nga ato, të cilat vlejnë në çdo moment. Nuk ka kënaqësi më të madhe se sa momente ku njerëzit ndalojnë, ndalojnë jo vetëm në këtë rrugë, por ndalojnë në jetën e tyre dhe fillojnë dhe kërkojnë të dinë më shumë për figurat që i përfaqësojnë. Skënderbeu është një tillë. Sot në Instagram, ndërsa po bëhet lajmërimi për ngjarjet e ditës, vajza gazetarja që kishte turnë shkroi Skënderbeu i përkiste familjes mbretërore të Kastriotëve. Edhe unë i thash, ai nuk kishte familje mbretërore. Pastaj në një moment ndalova dhe vetash, vërtet mos ishte familje mbretërore, hyra kontrollova në YouTube të Dritare Televizion dhe pash të gjitha programet tona që flasin për Skënderbeu, ndërsa Pëllum Xhufi, një figurë shumë referuese, shkruante që jo, Skënderbeu nuk i përkiste një familje mbretërore, dhe të regonte edhe gjithë historinë. Dhe historia është në YouTube-in e Dritares, në YouTube-in e gjithë librat e historisë shqiptare. Problemi është ta bësh të prekshme historinë, ta bësh të pëlqyeshme, ta bësh histori TikTok-u, ta bësh të tillë që fëmijët jo vetëm të jenë kureshtar, por të ngacmohen, ta shikojnë, të pëlqejnë, të duan ta imitojnë. Kjo është e rëndësishme. Në qoftë se i bën të afërt figurën e Skënderbeut për fëmijët e tu, atëherë ti po rrit fëmijë besim plot dhe fëmijë me kujtesë historike. Ne jemi të keq kuptuar. Vitet e komunizmit na kanë bërë të mendojmë që nuk duhet të flasim për historinë, që nuk duhet të flasim për Shqipërinë, që kjo është patetike, që kjo është e tej kaluar, që kjo është lokaliste, që bota është globaliste, që këto gjëra nuk duhen treguar, është e pavërtet. Ti duhet flasësh për figurat e tua. Për figurat e tua unike, për figurat e tua që kanë mësimet e jashtëzakonshme për historinë e vendit tënd, për fëmijët e tu. Ku përveç se këto figura mund të marrësh shembull dhe edukim për fëmijët? Ku mund të marrësh tjetër atë dhe dashuri? Pse duhet atë dhe dashuria? Duhet pikërisht që kur t'ja përsh disa arsye në fund të ditës, para se ta lësh këtë vend, të kesh edhe arsye pse nuk e lë. Përse nuk e lë. Dhe që të dish përse nuk e lë, të duhet edhe pak njohje për Shqipërinë. Njohje për gjeografinë e Shqipërisë, për kulturën e Shqipërisë, për historinë e Shqipërisë. Dhe në qoftë se nuk di gjë për Skënderbeu, ti nuk di asgjë për Shqipërinë. Andaj, ditë të tilla, edhe pse janë ditë të vdekjes, dhe duhet që të bëjnë të ndalosh këmbët në këtë shesh, edhe në këtë shesh, edhe për sjell një kurorë, edhe për sjell një tufë me lule me fëmijën tënd. Se bukur është, por edhe për ndaluar këmbët në historinë e vendit tënd, dhe për të thënë kush jam unë, kush më përfaqëson mua, dua të di më shumë. Sot në mbrëmje, në Dritare, kam një intervistë shumë bukur me një njerëz i cili është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tregon se si gjeti historinë e Skënderbeu të treguar për fëmijët Amerikan. Një liber shkollor në vitin 1930, kur fëmijët Amerikan mësoni historinë e Skënderbeut. Dhe ndërsa e botoj, i erdhën shqiptarët Amerikës që i thanë, po, në vitet 1930, prindrit tana kanë treguar që kanë mësuar në Amerikë për Skënderbeun. Po ne në Shqipëri, në vitin 2024, çfarë mësojmë fëmijëve tanë për Skënderbeun? Dhe nëse i mësojmë diçka që unë nuk e di, a ja mësojmë në mënyrë që t'i ndjellim, t'i bëjnë t'a pëlqejnë, t'i bëjnë t'i ngacmojnë, t'i bëjnë të duan të marrin shembull prej tij? Mendoj që jo.
Ska gjë, ka gjithmonë një ditë për të filluar. Ndërkohë, shikoni Dritare në Dark, në Dritare Televizion YouTube, në orën 20, është një emision fantastik që duhet ta ndiqni. Ndërkaq, ne kemi risjell në YouTube çfarë kemi prodhuar për Skënderbeun. Ne krenojmë me figurat kombëtare. Ne kërkojmë gjithmonë të prodhojmë për figurat kombëtare. Këtë e bëjmë sepse besojmë te vetdia kombëtare. Dhe kjo është arsyeja që ju na ndiqni. Subscribe Dritare Televizion dhe Rutina Xhunga. Bashkohuni me ne për projekte të tjera për Shqipërinë siç e duam. Faleminderit.